Emër, jo, unë thjesht kom fol për vete. I thash, unë jam lojtare, po në radhë parë jam njeri. Ja lidha pse se kjo po më thot mu që unë kaje, unë prekna, unë viktimizomna. Do me pi që shto, jo. E, jo. Jo, marë vlla, njeri jam, kam ndjenja, është shumë normale. Tani po e bën të njëjtën gjë, a gjuna edhe unë me të thonë ty viktimizohesh? Edhe pse në këtë rast o ka bën? Po. Çka tash? Unë e kuptoj, ju jeni lojtarët të fortë, atë dyja tash njëna do të me marrë vendin. Mos e merr afër zemrës, me mërzit pas asaj. Jo si marr afër zemrës, se s'është njëri prej cilët si kum prit fjalë. I kum prit se kjo që në fillim e ka këtë raport me mu. Kjo asnjëherë Në këtë lloj momentit loje, se kanë kalu edhe 2 muaj, kjo muaj i fundit, bila është ma pak se i muaj. Edhe në këtë lloj pozicioni, tash gjithë kush vazhdon e sulmojnë njëri tjetrin, se du të me ra senet veneve. Apo kupton? Jo, më pa, din çka është problemi, se Benita e nin veten pa sigurt në momentin që se ka dikon kra. Edhe shkon, për shembull dje, unë e folqa me ta, ajo thojke, do që ka na thot që shtu që, jo, marë vlla, unë e ty të thash.